Bismillahirrahmanirrahim. Allah në falendrojmë, salavat e salamet për jamberit, ali salat e salam, ja dërgëmë. Kemi shumë pytje nga motrat të cilat kanë të lashe me të ciklin mujorë dhe si kur mërzitem pëse ju vjen këtë ciklin në Ramazan, edhe ndin vetën pak mangë na i themi, kësaj problematike i ka dhonë përgjigje për jamberit, sallallahu alai sallam, kërju ka në kuashe, radiallahu anha, i ka thonë Resulullah, kjo është natyrshmëri që Allahu e ka dërgu të kërë, femrat, bërgjësit e bia të ademit, andaj nuk duhet të mu stresu. Nëse e ki një jetin të të pasër, Allahu Gjelesha nuk konë të adhon shpëblimi dhe pësës jetu mujtë ma gjëru. Vetëm dy gjana e lenë, e lenë a gjërimin, e lenë edhe namazin, dhikrin, lezimin e Koranit mësë e lenë, prekin e Koranit leje, dhe më thonë mëse prekë Koranit direkt po ki format tjera, ose me dorëza me lezu, ose për mes telefonit, ban me kap telefonit, me majtë edhe me lezu kuran nga telefonit. Prandaj, kjo është saktimi Allahu Gjeleshanu, edhe dush me qene pajtuar me ta e kuptoj atë gajlën të tëne, mirë po, alhamdulillah, Allahu, gjithë se cilit kam jadhash për limin edhe si ahun mundin askujt. Salam aleikum.